Zëvendës kryeministri dhe ministre e shtetit për integrimin Ermelinda Meksi ka qenë pjesëmarrëse në raundin e 4 teknik të negociatave për marrëveshjen e stabilizimit asociimit me Bashkimin Evropian në Bruksel. Gjatë negocimit për marrëveshjen e ripranimit dhe mbi rregullat e lëvizjes së mallrave, delegacioni shqiptar ka kërkuar që vendi ynë të tolerohet në kohë për disa pjesë të marrëveshjes që sjellin një kosto ende të papërballueshme për Shqipërinë. Me negocimin e marrëveshjes së ripranimit u arrit që me palën komunitare të adoptohet i njëjti qëndrim i mbajtur edhe në rastin e miratimit të marrëveshjeve të së njëjtës logjik, por në kuadër bilateral me vendet e Bashkimit Evropian, duke kërkuar një periudhë tranzicioni për zbatimin e kësaj marrëveshje, sipas propozimit të palës shqiptare, në mënyrë që hyrja në fuqi e kësaj marrëveshje të mos na krijojë një kosto të papërballueshme për shtetin tonë. E pyetur nëse ka rezerva të Bashkimit Evropian për taksën për rrugën Durrës-Morin, njohur ndryshe edhe si taksa Maiko, Meksi është shprehur se në takimet e Brukselit është biseduar vetëm për çështjen në parim, ndërsa kjo rrugë ka rëndësi po ajsa dhe procesi i stabilizimit. Për ne mbetet prioritet rruga Durrës-Morin, ashtu sikurse është prioritet procesi i negociatave të marrëveshjes së stabilizim asociimit, të cilat në asnjë mënyrë nuk përjashtojnë njëra tjetrën. Përkundrazi janë komplementare.